Në Kosovë, autoritetet e sigurisë arrestuan sot dhe ekstraduan 6 shtetas turq, 5 nga të cilët punojnë si institucionit arsimor Gülistan, të lidhur me klerikun turk Fethullah Gülen, rivali politik i presidentit turk Recep Tayyip Erdoğan. Autoritetet thanë se të arrestuarve u janë revokuar lejet e qëndrimit për shkak të sigurisë, por pa dënëhollësi të tjera. Por zyrtar të shkollës Mehmet Akif, që menaxhohet nga Instituti Gülistan, thanë se arrestimet kanë të bëjnë me trystinë e Turqisë ndaj shkollave të tyre në përvende të ndryshme të botës dhe u shprehen shqetësuar për mundësinë e ekstradimit të tyre në Turqi. Mohësisht ndjekim korrespondentin ton Leona Tsheu. Autoritetet në Kosovë arrestuan të njëjtën 5 shtetas turq punonjës të institucionit arsimor Gülistan, prunë e klerikut turk Fethullah Gülen, të cilin presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan e fajson për një përpjekje grushtetin në Turqi 2 vjet më parë, si dhe një mjek turk në Kosovë. Në mesin e të arrestuarve janë dy drejtorë të shkollës, Mehmet Akif në Prishtinë dhe Gjakov, një zëvendës drejtor dhe dy arsimtarë. Autoritetet nuk thanë se ku ndodhen të arrestuarin, ndërsa media turke thanë se ata janë ekstraduar me njërë në Turqi në një operacion të përbashkët të shërbimeve të zbulimit të dyja vendeve. Media turke publikuan edhe fotografit e të 6 arrestuarve. Avokatja Demvokshi tha se vonë pas dite janë informuar se të arrestuarit janë ekstraduar me njërë në Turqi, me që janë shpallur persona të rrezikshëm. Më herët gjatë ditës, Ministria Punëve të Brendshme në Kosovë tha nëpërmjet një komunikati se u ka revokuar leje të qëndrimit shtetasve turq të arrestuar sot. Gjatë administrimit të provave, kemi konstatuar se për persona në fjalë ka bazë të mjaftueshme ligjore që të merren masat për revokimin e leje qëndrimit të tyre në territorin e Kosovës, thuhet në komunikat, por pa dhënë hollësi për arsyet konkrete. Më tej, Ministria thekson se kjo është një procedurë ligjore cila është aplikuar në rastet e mëhershme si për të huajt me leje qëndrim, gjithashtu edhe për të huajt që kanë fituar shtetësinë e Kosovës dhe u është revokuar për arsye të sigurisë apo procedurave tjera të parapara me ligjin përkatës, thuhet në komunikat, duke nënvizuar se pas revokimit të leje qëndrimit, qëndrimi më tej me këtyre qytetarëve konsiderohet i jashtëligjshëm. Por drejtori i kolegjit Mehmet Akif në Lipjan Nazmi Ulu tha se të gjithë arrestuarët kishin leje qëndrimi me afat, ndërsa shprehet i shqetësuar për fatin e të arrestuarve. Ai u shpreh i shqetësuar për mundësinë e ekstradimit të tyre në Turqi, ndërsa kritikoi institucionet e Kosovës që nuk kanë dhënë më shumë informacion. Ai tha se dyshon që arsye për ndalimin e punonjësve të shkollës ka të bëjë me turistinë e Turqisë ndaj vendeve të Ballkanit. Jashtu quajtori presidenti i Turqisë Erdoğan është duke bërë vazhdimisht kërkesa dhe trysni ndaj të gjitha shteteve ku gjendën shkollat tona. Ne nuk e kuptojmë se si një kryetar i vendit reagon kaq ashpër ndaj shtetasve të vet, të cilët kanë dalë jashtë vendit për të kontribuar për arsim dhe kjo po e pengon atë shumë, tha ai. Edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Prishtinë ka shprehur shqetësimin për arrestimet që sipas tij mund të jenë bërë në trysninë e Ankarës zyrtare. Në një reagim të këshillit thuhet se në këtë qerim hesapësh midis Erdoğanit dhe Gülenit, Kosova duhet të mbajë qendrim neutral duke respektuar standardet ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Institucionet edukative Gülistan menaxhojnë 4 shkolla fillore dhe të mesme në Kosovë me rreth 1700 zonës. Në dhjetor të vitit e kaluar, Prokuroria e Kosovës refuzoi kërkesën për ekstradimin e një shtetasi turk që kërkohej nga Turqia nën akuzat për përfshirje në grushtetin e Korrikut të vitit 2016. Ugur Toksoj, punonjës i Fondacionit Arsimor Atmosfera, u arrestua në tetor pak pas vizitës në Kosovë të kryeprokurorit Ankaras Yüksel Kocaman, i cili sipas medjave turke u kishte dorëzuar autoriteteve në Kosovë emrat e 25 shtetasve të Turqisë që kërkohen nga autoritetet turke. Vëzhguesit thonë se ndikimi turk në Ballkanin Perëndimor ka shtrirë në mjediset posaçërisht të banuara me musliman, siç janë Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe Bosnia-Hercegovina. Një shqetësim të tillë vazhdimisht kanë shprehur edhe ekspertë ndërkombëtar, të cilët thonë se Turqia përmes investimeve të saj po provon që të shtrijë ndikimin e saj në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.